ose gjuhës ditës anëtare dhe si një ditë evropiane, këtë duhet të theksoj. Kjo është ditë shpallur në vitin 2001 nga Komisioni Evropian dhe jep rëndësi mësimit të gjitha gjuhëve, duke vënë shenjën e barazimit që nuk ka gjuhë të mira apo gjuhë të këqija, nuk ka gjuhë të bukur apo gjuhë të shëmtuara, por ka gjuhë të cilat janë gjuhë kombëtare, gjuhë dhe dialekte dhe nëndialektet e tyre, të cilat kanë vlerën dhe duan mësuar. Megjithatë, ai po thonë edhe pak më herët me Sazanin, pra ky debati që për vjetërsinë e gjuhës shqipe, që ndoshta gjuha shqipe mund të jetë rrënja e shumë gjuhëve të tjera pastaj që i kanë ulzuar në Europë dhe në botë. Pra sa ka bazament? Pra sa ju që jeni specialistë, jeni profesor dhe keni studiuar këtë gjë. Çfarë thotë literatura? Sa gjen terren kjo tezë? Sa i përket studimit thelluar në gjuhën shqipe, kemi të madhin profesor Çabej, i cili ka theksuar korpusin e çfarë tashmëve sot nga gjuha shqipe, domethënë po them pelazgishtja, ilirishtja e tjera. Kjo tashmë janë të vërtetuara dhe janë të argumentuara, por ajo që do të themi është që gjuha shqipe si një gjuhë e rajonit edhe ka dhënë, edhe ka marrë. Pra gjuhët janë në kontakt, gjuhët janë si gjallësa, ashtu si vetë njerëzit që japin dhe marrin, ashtu si neve këmbejmë kulturë, këmbejmë informacion, kemi këmbyer edhe fjalë. Gjuha shqipe ka dhënë shumë, po edhe ka marrë shumë. Këtë kjo është evidente edhe në fjalorin e madh të gjuhës shqipe. Por ajo që neve na krenon është që gjuha shqipe është si motrat e saj të hershme, pra është pjesë familjes së gjuhëve indo-europiane. Po jo se është e para mbi gjithë këto të tjera. Nuk ka studime që vërtetojnë këtë. Jemi popull autokton, gjuha jonë është shumë e vjetër. Kemi dhënë, kemi marrë me gjuhët e tjera të kohës. Por jo se neve jeni pita, pra nuk është gjuha shqipe vetëm gjuhë dhënëse. Zoti Guri për shembull thotë që ne kemi pasur këto fjalë autentike, ja kemi dhënë popujve të tjerë dhe ja kemi marrë prapë pastaj tu azor. Apo jo, zoti Guri? Po, ka një përgjigje. Problemi është... Po, ta dëgjojmë, që ta bëjmë dialog. Po, zoti Guri, na thoni. Jo, të vazhdoj të profesor, jo. Shumë tolerant, po na çuditë me këtë tolerancë sot. Zakonisht kjo është temë që e di e keni shumë për zemër edhe po që gjithsesi jo vërtet sepse ne duam ta dimë dhe mendimin tuaj, sepse siç thash, ka shumë nga ata që e kanë këtë mendim që thonë që gjuha shqipe është rrënja ose fjalët shqipe janë rrënja e shumë. Unë po lexoja zoti Guri që diku keni thënë që gegnishtja i rrëzon të gjitha këto, me italishtë, me anglishtë, me gjermanisht. Është vërtet fare. Atë me ndërtim të profesor, ndërtim profesori. E tha vetë, dim tha vetë që vetëm kemi marrë. Nësa, profesori i madh e qenë Çabej, që unë bile ka shumë kolegë të mi të akademisë trajnëtore që thonë ne e duam shumë profesor Çabej, pra ato që ti ke thënë dhe ke nxjerr, unë kam nxjerr në rrjeshta e kam lexuar shumë mirë profesor Çabej, kam nxjerr në situatë, në rrjeshta kam nxjerr fjalë shumë të mëdha. Për shembull, dim që e kemi dhënë të profesor Çabej të tjerëve, po dim shumë pak çfarë kemi marrë. Po më falni pak, dim që e kemi marrë gjuhëve tua, shumë mirë, po dim shumë pak çfarë kemi dhënë të. Pra, është një mangësi e madhe, se çfarë gjuha shqipe i ka dhënë gjuhëve tjerë, kjo është mangësi. Ka ardhur koha, thotë profesor Çabej, që ne të flasim për një gjuhë proto-shqipe, për një gjuhë pelazje, unë e hoqa dorash, në thotë, e keni ju, ta zhvilloni ti gjë. Pra, gjëra të tilla, me që përmendi kolegu, profesori, përmendi profesor Çabej, pra beta i ka lëshuar mangësi dhe thellim në vlerat e gjuhës shqipe. Dhe nuk ka qenë vetëm Sazan, se ka qenë edhe Pirozhej në Mosgaboj, dhe ai e mbronte shumë këtë tezë. Petrozhej, ndjes. Po. Petrozhej është e kundërta, Petrozhej nuk ka dashur filologjia zyrtare, nuk e ka dashur Petrozhej. Dhe Petrozhej tani një parte ti janë zhdukur. Libat e Petrozhejit, mallit Petrozhej, i matë profesor Çabej në një drejtim caktuar, po aq i matë se Petrozhej, sepse Petrozhej, ndryshe nga gjuhëtarët filologët, është fizikant, është matematician, është astrolog, është astronom, është inxhinier. Pra, një parja e një dimensioni më të gjerë të gjuhës, e kanë mangësi gjuhëtarë. Kurdoni, që të ashtu profesorit? Qartë. Mirë, po në fakt le të ngjelemi pak sa këtu, sepse ne po flasim për të shkuarën, por sot në çfarë pozicioni është gjuha shqipe, profesor? Ne jemi gjithmonë në këtë trysninë e gjuhëve tuaja, ne do shkojmë pak më vonë edhe një sondazh që kemi hedhur në faqen e YouTube-it aty CNN, do të kemi gazetarën tonë që do të na japë një raportim edhe për komentet, për mënyrën se si është votuar. Duket sikur dikur italishtja ka qenë gjuha që shqiptarët reflektohet edhe në sondazhin që ne kemi bërë sot. Megjithatë,
ajo që tendenca po shkon drejt anglishtes. Po, mbase çdo kohë ka atë gjuhën e vet, le të themi që lulzon, ëh, kemi patur diku rusishten apo gjuhën kineze mbase në marrëdhëniet tona të hershme, italishtja ndoshta më vonë, anglishtja sot, pra gjuha shqipe ku qëndron në këtë raport me këto influenca që vijnë. Gjuha shqipe pas standardizimit të saj dhe unifikimit të saj në tërë Republikën e Shqipërisë si një gjuhë letrare me shtimin e përkthimeve me veprat e mëdha që kanë parë dritën me të madhin kadare e të tjerë, është një gjuhë e cila i jep botës, ajo dihet, i jep me veprat e saj, i jep me përkthimet e saj, por natyrisht që merr shumë nga bota për sa i përket gjuhës së teknologjisë, të komunikimit, të medias, dhe sot flasim për një gjuhë angleze e cila është me të vërtetë gjuhë dhënëse, gjuhë dominante, është gjuhë e biznesit dhe është gjuhë e kulturës, dhe natyrisht edhe gjuha shqipe do të preket nga kjo. Neve me të vërtetë marrim shumë sepse marrim objekte. Sot neve përdorim, domethënë sende, orendi, televizor, kompjuter e tjera, të cilat ka bërë vetë patjetër. Pra, vjen produkti i ri, vjen me terminologjinë e vendit prodhues, që në këtë rast është anglishtja dhe kjo mbetet. Por kjo të thotë që neve nuk jemi të pambrojtur nga kjo gjë. Gjuha shqipe i ka forcat e veta që edhe të japi, domethënë, dhe të formuloj fjalë të reja, të formuloj shprehje të reja. Problemi janë kalket, pra ato fraza të cilat merren më ta më nga gjuhët e tjera. Neve kryesisht tek përshëndetjet shikojmë që duhet që neve të shtojmë përshëndetjet shqiptare dhe të gjuhës shqipe dhe të pak të distancohemi nga pak të nga përshëndetjet. Një çau, një haj. Një çau, një haj, po, kemi përshëndetjet tona, po, të cilat neve me vedije duhet që t'i mbrojmë. Dhe me vedi përdojnë, me vedi duhet që t'i mbrojmë. Gjermanishtja është shumë prezente e kote fundit, edhe sepse ne kemi pasur një numër shumë të madhë dhe të atyre student, të rinjë, që nëzitojnë që shkojnë drejtë Gjermanisë, apo jo? Si që thash, është gjuha e biznesit, gjuha e punës. Pra, në qofë se me këtë gjuhë ti aderon diku dhe punësohesh, atëherë ajo gjuhë bëhet dominante dhe bëhet e kërkueshme, dhe lind nevoja që ato gjuhë ta mësosh. Në qoftë se nuk ke nevojë për ta mësuar një gjuhë, dhe kjo është shumë, domethënë, argumentuar tashmë, është nevoja ajo që i bën dhe njerëzit. Pra ti sot e mëson një gjuhë sepse do të hy në punë, ndoshta ajo si dikur që ne mësonim sepse donim të lexonim më shumë, mbase ishte edhe një kulturë e përgjithshme që na